Në një përgjigje me shkrim nga Avokatura Shtetërore për betimi për drejtësi, thuhet se në shumicën e vendimeve të shkallës së parë, Avokatura nuk ka ushtruar ankesë, por e ka njoftuar dhe ka kërkuar nga MFPT që të ekzekutohen pagesat sipas vendimit të gjykatës. Kjo bazuar në aktgjykimin e Gjykatës Supreme. Madje, sipas tyre, ata i kanë dërguar edhe këtë përgjigje ministrisë. Pas pranimit të vendimeve të Gjykatës Supreme, si dhe pas shqyrtimit edhe një herë të dispozitave ligjore, AVSH marrë parasysh qëllimin dhe parimin kryesor, mbrojtjen dhe ruajtjen e buxhetit të shtetit, ju njofton se në rastet si më lartë, ku kemi të bëjmë me njojën e pensionit bazik të moshës ose pensioneve tjera, krahas njojës në pension invalid i luftës ose skema tjera pensionale, nuk do të vazhdoj procedurën e mëtutjeshme me ushtrimin e ankesës, pasi që vazhdimi i mëtutjeshëm i procedurës të rastet e ngjashme, sipas kërkesave të juaja për ushtrimin e ankesës, vetëm sa e ka dëmtuar buxhetin e shtetit, duke ngritur shumat përtej shumës së aprovuar nga gjykata për shkak të vazhdimit të llogaritjes së kamatës ligjore, deri në pagesën definitive përfshirë edhe shpenzimet e krijuara në procedurë përmbarimore. Andaj, AVSH ju rekomandon që të veproni sipas vendimeve të gjykatës, me qëllim të mos krijimit të shpenzimeve shtesë të cekura si më lart, të cilat në vete përmbajnë implikimet buxhetore. Betimi për drejtësi ka pyetur sërish ministrinë se si do të veprojnë pas përgjigjes së avokaturës, por nuk ka marrë përgjigje. Për këtë çështje, si IKD kemi reaguar qysh prej fillimit, madje edhe letrën zyrtare që ja kemi dërguar Ministrisë Punës, Financave dhe Transfereve para dikun rreth 2 vjetëve, e kemi theksuar shumë qartë që përveç cënimit drejt për drejt të drejtave të qytetarëve, mënyra e veprimit, përkatësisht moszbatimi i tillë i ligjit, po prodhon pasoja drejt për drejta financiare për buxhetin e shtetit. Pra, në vend që obligimet ligjore të përmbushen me kohë, në procedurë si duhet, institucionet thjesht po i ekspozojnë financat publike ndaj kostove shtesë. Shpenzimet procedurale, ato gjyqësore, kompenzimet retroaktive, kamata ligjore, në raste të caktuara edhe mundësia për shpenzimet përmbarimit, krejt këto janë barë financiare që tash në fund mbetet mbulohëm prej ministrisë përkatësisht buxhetit të shtetit. Në këtë kuptim, mosbatimi i ligjit nuk është më vetë çështje e respektimit të drejtave individuale, por edhe çështje e menaxhimit të përgjithshëm dhe racional të financave publike. Në letrën e 23 shkurtit 2024 të IKD-s, drejtuar ministrit Murati, ndër të tjera thuhet: Për informimin tuaj për çdo paditë të fituar në gjykat, Ministria, përveç se do të jetë e obliguar të kompensojë pensionistët për të drejtat e tyre për periudhën e vijim, do të obligohet të paguajë edhe kompenzimin në mënyrë retroaktive, shpenzimet procedurale lidhur me lëndët në fjalë, ku përfshihen avokatët për shërbimet e tyre, përfshirë këto edhe shpenzimet gjyqësore. Pensionistëve gjykata u ka njohur edhe kamatën prej 8% në rastet kur ajo është kërkuar. A i bie kjo që në një farë formë po dëmtohet buxheti i shtetit nga vetë Ministria e Financave duke vazhdu procedura gjyqësore që janë të kushtueshme për shtetin, ndërkohë që ka një bazë ligjore që mund t'i njeh këto pensione dhe të vazhdoj tutje? Padyshim që mund të thuhet kjo gjë, sepse përderisa praktika gjyqësore ekziston, vendimet ekzistojnë të formës së prerë për çështjen e njëjtë, unë konsideroj që nuk duhet të ishte e udhës që të mos kihen parasysh vendimet gjyqësore dhe të vazhdohet me praktikën e njëjtë atë të refuzimit të njojës së këtyre pensioneve. Kjo krijon kosto si për palë në procedurë, po si për ministrinë, sepse është fakt që ministria në këtë rast organet publike deri më tani nuk i kanë paguar shpenzimet e procedurës, sepse janë të liruar bazuar në aktet ligjore në fuqi. Mirë po tani me hyrjen në fuqi të ligjit për konflikte administrative, për dallim nga ligji i vjetër, parashihet që pala e cila humb kontestin duhet t'i mbulojë edhe shpenzimet e procedurës gjyqësore,